Për sa i përket një sfide tjetër, ndoshta ka qenë ky largimi nga shtëpia ime kur erdhi koha studimeve, se isha shumë, në thonjza, e ngjitur me familjen time, me prindrit, me motrat patjetër. Edhe pse motrat i kam në njërin në Prishtinë, njërin në Pej, po prap është lidhje veçantë me motrat, i kisha aty. Sado që thonë që distanca nuk është asgjë, po prap është disa orë rrugë dhe je larg, nuk je në ambientin familjar. Dhe kur erdha në Tiranë, çdo ditë kisha thirrje drejtuar familjes, isha duke qarë, nuk e di pse erdha, pse u largova, sidomos kur solla valigjet te shtëpia ime në Tiranë dhe më sollën prindrit dhe motrat. Dhe ishte ai momenti që e morra shtëpinë time, kisha çelësat e mi dhe thjesht po dilnin prindrit, po nisëshin për Gjakov dhe unë thjesht po i shifja nga lart poshtë që thjesht më duk sikur më lanë dhe ikën. Wow. Ishte një ndjenjë që s'ka fjalë, seriozisht u ndjeva shumë keq në ato momente. Ndjera vogël, ndjera ai fëmia. U ndjeva sikur sa ngati për përgjegjësinë, u ndjeva sikur ngela vetëm çfarë do bësh, qytet i madh, Biles është një histori çesharake që ta thyej pak këtë mërzinë që ditën e parë në Tiranë kam humbur rrugën për shtëpi kur dola të bleja në market. Do shtave. Unë humbja shpesh rrugën kur kam ardhur. Edhe ai shqetësimi, edhe ai meraku i fillimit. Por që prapja dola, ajo faza e mërzitjes ishte rreth 2-3 muaj, aq zgati, derisa gjeta vetëm me një shoqëri shumë të bukur, shumë të mrekullueshme, me një fakultet shumë të mirë, me një staf shumë të mirë, me pedagog shumë të mirë që më trajtuan pa dallim fare, më trajtuan ndoshta shumë afër, edhe e mora fakultetin edhe më mirë se sa që kisha dëgjuar. Erdha për atë fakultet në Tiranë, kisha dëgjuar shumë, por kur erdha këtu e vërtetova që janë dhe më tepër. Dhe do rri këtu për gjitha. Pra janë shumë komponentë, është familja, është shoqëria që kam tani, që do i ndroja asnjëherë më asgjë, jam shumë mirënjohëse për ta, edhe normalisht jeta profesionale, pastaj që ka aspekte tjera.